keni pas ankth ose depresion dhe njerë një? Unë? Ankth këmë pas, mje po depresion jo. Nga depresioni, I jo si diagnoz shos sa mujtë. Unë? Depresion nuk kom pas, po sigurisht nuk kom pas në njëherë dhe mendimet e cilet janë mendimet e një paknacije, të mos disponimi. Po kom pas për jullëta, dhe me thonë për jullëta si të mos gjatë luftës, definitivisht dhe pas luftës, për jullëta ose etapa ku e kam bje vetën të lodhur edhe të, si të them, të shpenzuar për një periudhë kohore, përshkak të punës të cilën e bëjë si psikiatër. Jo, nuk mui me thonë që kanë qenë shrejnë e depresioni, po mendimet të cilat në esens kanë qenë mendimet që kanë qenë të lidhuna me paknasi, me padisponim, me... Ndoshta, jo mu vjetë shpresës, po me një falloj lekundje të asaj që quet vlerë në raport me gjdo gjatë që ndodhë dhe thme. Nuk është edhe që nuk ndodhë dhe ditë dhe të sot me një gjatë tjilë, duke e pa gjdo gjatë që ka pëndodhë dhe thmesh. Unë situatat caktume kur kom humë një të afrëm temi, I kom përjetu këto simptome. Po në kuptimin e përjetimit të depresionit si qregullim, jo. Mirë po, askush nuk është imun ndaj saj. Edhe në mjekët, më thonë një psikiatrit, trajtohemi definitivisht, po trajtohemi në punë ekipore, ku punoj në njerë me tjetër. Jem trajnu, dhe më thonë, si të menagjohet ankthi, Mi po prapë se prapë në situatat të caktuara, ankthi është prezent. Se cili njëri I gjallë në një formë ose formë tjetër, rjeton diçka që quhet ankth. Duke kërku gjithmonë perfekcionizmin më të madh edhe korrekci, njëri bëhet anksios. Ankthi, në esencë, është burim për frikën. Nuk ka frikë nëse s'ka ankth. Dhe në momentin kur keni frikë, praktikisht ju keni bazën, fundamentin, themelin me të gjitha problemeve në shëndetin mendor. Nuk ka psikopatologji, nuk ka smundje, nuk ka simptom ose shenjë në shëndetin mendor nëse nuk ka frikë. Po, ankthi është rezultat, do më thoi, situata ndryshme jetësore, I paknaqësive, I vështërsive. Disa burime stresogjene është pa marrë parasysh se çka bën, nuk të tensionojnë prej asaj situate që se janë të vazhdueshme, edhe që se janë burime stresogjene që ty të ndjekin për një kohë të gjatë edhe një familje ti ose njerës në rrethin tonë dinë të pafuqishëm për me zgjidhën tonë. E kjo hapë rrugë më ndaj për problemet që regullimit ankthit, depresionit edhe problemet e tjera shëndetit mendor. Atër duhet daluar dhe më thonë stresin si një sjellje jo normale ndaj situata normale e të cilat definohen dhe më thonë nga situatat jetësore, dinamika jetës dhe po ashtu varen dhe nga aftësia personit, individit sa është mekanizmat e mbrojtjes të zhvilluar dhe të ballafaqohet me stresin, pastaj nga aspekti emocional është çështja e ndërtimit të karakterit, temperamentit të individit dhe po ashtu edhe rrethonat të cilat mbretërojnë dhe të cilat e bëjnë individin që të ndihet I stresuar. Pra, stresi vetvetiu nuk është I dëmshëm, por stresi nëse zgjat dhe është kronik, atëherë kemi problem. Pra, arsyesa të gjithë mekanizmat aty janë zemra, frymëmarrja, muskujt në një formë ose formën tjetër pësojnë. Në fund, si rezultat I hiperfunksionit të këtëne organeve, vjedit e paracitia smundjeve. Dhe më thanë, në momentin kur ju jeni në gjendje me kontrolu atë që quatë stres kronik, ju keni kontrolu smundje. Dhe këj stres I grumbulluar me mujë ose me vite, në një moment të caktuar, mund të rezultaj me një sërgullimat e matë, në formë të ankthit ose të depresionit, I cilit do mësë do të qaj në nevojnë për marrën në ndihmës profesionale. Zakonisht fëmijët që rriten me trauma akumulative I kanë dy probleme madhore, një është ankthi, zhvillojnë ankth, më thënë predispozicioni tyre për zhvilluar ankth duke u rritur është më I madh, por ankthi shpesh herë ka bashkangjitet apo ka komorbiditet me depresione, I cili nuk është I rrallë mu zhvillu të këto fëmijë. Si mas gjitha rregullave, dhe më thonë, ndërkombëtare, klasifikim ndërkombëtare, depresioni është çrregullim. Është rregullim I cili shpesh herë fatkeqësisht merr rrjedh kronike ose afat gjatë me përmirësime të kënaqshme, po edhe me përkeqësime. Varësisht nëse ai individ merr terapi, merr mbështetje, konsultat me psikiatrin e tij ose nuk e bën këto. Ka diçka që quhen markera biologjik, qoftë në ndryshimin e strukturës që mundet me vërtetuar nëpërmjet ekzaminimeve si është rezonanca magnetike,
por edhe në nivelin biochimik, definitivisht ju keni ndryshimin e kimin e trunit. Ajo shka është më rëndësi edhe në mënyrë indirekte, nëse ju keni një person I cili ka probleme të shëndetit mendor dhe jep një medikamente që ndrojnë kimin e trunit, në mënyrë indirekte, me ndryshimin e kimisë të trunit, ju përmirësoni situatën, ju përfundoni se pacienti praktikisht ka ndryshimin të cilat janë në nivelin biochimik. Depresioni për mëne mund është me pasi çrregullim, por ndonjëherë për mëne depresioni është reagim ndaj situatave të caktuara. Për shembull, depresioni reaktiv ka të bëjë kur ti reagon ndaj një situate që e ke përjetuar. Për shembull, kumbje në një të afërmit. Mendoj si çdo njeri në jetë, ku janë 20% e njerëzve në jetë përjetojnë një epizodë depresive gjatë jetës së tyre. U 7-8% për tyre, pastaj kanë simptome pak më serioze të depresionit që kanë nevojë për trajtim klinik. Pra humbja e shpresës është një prej arsyeve kryesore të depresionit, i cili është në rritje sipër. Niveli besoj i prevalencës depresionit dhe ankthit në Kosovë nuk është më i ulët në krahasim me vendet tjera. Para luftës në Kosovë, njerëzit kanë pasur simptome të depresionit, ka qenë një farë depresioni të asuj, një farë depresioni si kolektiv, në një mos jo të nivellit lartë, për të një depresioni mesatar, por ka ekzistu diçka që tash e kam përshtypjen që mundon, ka ekzistu solidariteti mes njerëzve, ka ekzistu përkraja, familja ka qenë më e fortë, Në thonë ka qenë ma një efort, ka qenë sigurimi kryesor që e ka maj që qenë do më sëvarë. Tash, njerëzit e ndjenë vete më të vetëmur, më të janë anësh. Njerëzit e në përgjësi janë bo ma egoistë dhe se cili e këshu më të për interesin e vetë. Të flisni për një statistikë reale, ju keni nevoj me pas diçka që quëtë sistemi informativ shëndetësor që në Kosovë nuk existon. Por ajo që ka ju mundeni me vërejtë, në komunikim të vazhdueshëm dhe në kontakt të vazhdueshëm me pacient, është se numri I pacientëve që kërkojnë ndihmë prej profesionistit të shëndetit mendor është në rritje e sipër, për arsye se numri aty në të cilët sfidohen në jetë dhe nuk kanë kapacitetet dhe mjetet e kaluar këto sfida është në ngritje. Kjo është definitivisht rezultati I asaj në cilën po kalon vendi jonë dhe në esencë jeta me këtë farë inversion të vlerave ka bërë që njerëz të tillë me pas ankesa, me pas simptome, me pas probleme, Mi po them, jo gjithmonë ta personave kërkojnë ndihmë. Unë, dhe më thëmë, takim me trasishme me njerëz, unë ta vërejsh që ai person praktikisht është duke vutër. Mi po problemi është se, ndërsa e vunë në vetë vetën e ti, një sregullim, e vunë me një për në shkak një pagjumësi, për shkak një padisponimi, për shkak një humbje të vullnetit, Derisa nuk paraqet problem për rrethin, shpeshherë nuk alarmohet situata dhe nuk kërkojnë ndihmë. Dhe këto është problemi. Shikoni, asnjëri prej nesh nuk heziton të shkojë te mjeku kur ka probleme të natyrës trupore. Nëse ke ankesa me zemër, me luftë, me trup, po kur vjen puna me pas simptoma të cilat janë të lidhura me aspektin shpirtëror, mendor, emocional, na heziton të shkojë te mjeku. Arsyeja mendoj që ka të bëjë me diçka që quhet njollosi ose stigma. Në qenë se në nivelin emancipus dhe qytetrus të popullet ton, ende mendohet se personi I cili shkon të psikiatri është person të cilë nuk duhet me e pas afrë vetës. Klinika psikiatris, deri vonë, është marrë me sërgullime psikotike, me skizofreni, përshkak se ka ekzistu stigma ose bindja në opinion, se po të shkosht të psikiatrë, se në psikiatri atë je I qmendur, gjë që nuk është as pak korrekt, nuk është e vërtet, edhe është e dëmshme, për shkak se dëmton pjesën tjetër të cilët kanë nevojë me u trajtu për shkak të një ankthi, për shkak të një depresioni të lehtë. Jo domosdoshmërisht gjithnjë kontakti me psikiatrin nuk kupton që është diçka serioze, për arsye se secili prej nesh ka nevojë për diçka që quhet këshillim. Dhe mendoj që ky këshillim është diçka që na ndihmon shumë shpejt me u kthy në binar të zakonshëm të jetës dhe ndoshta nuk do të ketë fare nevojë për medikamente. Vret fytyra një individi, një personi. Kot mund të thotë një individ që unë jam në rregull, jam disponuar, nuk kam asnjë të lash, asnjë problem. Mirë, po gjithmonë është ajo fytyra që neve na rrezaton dhe na tregon gjendën faktike edhe e shpërfaq emocionin e atij personi. Kam mjaft studenta të cilët vinë trajtuar për shkak të depresionit, ka pas edhe tendenca me suicidale tjera. Pra ka student, ka të papun, ka njerë që punojnë për një institucione publike të cilët
në farë forme përjetojnë stres në rendin e punës, kur mjetëve të tjilë. Edhe kom njerës të moshuar të cilët një farë forme janë lënë nga shoqëria, por edhe nga familje. Po tani kemi një kontingjent tjetër, që është ekstremi tjetër, që janë njerëzit e karrierës, por këto tash po ballafaqohen me sfida që nuk kemi ballafaquar më parë. Për shembull, kur ti hyn në karrierë, konkurenca është aq shumë e madhe, saqë pikërisht për shkak të konkurencës, një humbje e vogël e jotja e predispozon personin për me pas depresion. Ose kemi persona të cilët kanë para pafund, por për shkak të falimentimeve. Falimentimet bëjnë pjesë gjithashtu në rritjen e nivelit të depresionit. Sepse sfidat me cilën tani po ballafaqohen persona që kanë statusin ekonomik shumë të lartë, kanë ndryshuar me kohët më përpara, ku ti kur ke pas para, ke pas një status social të favorizuar, kurse sot nuk e ke. Sot i duhesh me mbijetu kur e ke kriju atë. Që ajo sjell në vetvete humbje, trauma. Dominojnë sa përket kërkesës së ndihmës. Ja, unë e dominojnë bota femërore. Unë e mendoj që përshkak se bota mashkullore të ne, egoja e burrave të ne, është që nuk ka nevoj shumë për mirë. Më thonë, edhe në aspektin e stigmatizimit jonë disi pak ma ndihin vetën pak ma budhërorë se mund t'i t'i kaluj këto. Fatkesisht, kove të funet kem edhe mosha trejat cilët manifestojnë gjendet depresive, pikisht për shkaset të cilat ne i diskutum dërtash, për shkaset përdorimit substancave, pa perspektives, situatën përshmijet të sorve, dinamika jetës i shtynë. Nuk mund të flasim për atë që vetëm një grup mosh është ma tepër e atakume se tjetra, por është interesante që shkaku i ankesave të depresionit është ndryshëm në moshat të ndryshme. Shumica e pacientëve të cilë vinë e bisedojnë të mënës psikiatër, i takojnë kanë simptomatologi depresive. Nga ato që quen depresion i thjesht ose depresion neurotik, ku kanë shregullim të ngrenis, disa hanë shumë, disa refuzojnë ushqimin, ku ka të shregullim të gjumit, ose nuk flenë mire, zgjohet herët, ose flenë tepër, që është një loj i tërheqjes prej jetës sociale, ku gjërat e cilat i kanë shkaktu knasi ma, në fakt nuk i shkaktoj knasi, e të cilat i bënë në vazhdimësi me zërë, ose përkunder asaj që energjia të rënë në fakt është zërë. Edhe deri të, që thashtë, ato format që janë ma ekstreme, që janë depresionet madhore, ose që i hasin edhe të qëllullime bipolare, ku njerëzit kanë edhe, individet kanë edhe ideje në rrasë. Ndo njëherë, depresioni manifestohet vetëm me dhimbje fizike, pacientin din dhimbje dhe këtë e qënë depresion të fshehur, pra asy se vazhdimisht pacientin janë kohët në dhimbje, vazhdimisht bën egzaminime, vazhdimisht shkon prej mjekut në mjek, dhe asgja nuk del pozitive taj pacient. Dhe nëse në fund, kur pacientit tjilë e bën një fasikl të madhe me shumë dokumente, shumë egzaminime, shumë medikamente dhe prap ka ankesa, mbrin dhe i të dikush që është ekspert i shëndet mendor dhe aje kupton që problemi në esens nuk është problem organik, po është problem si rezultati asaj që quhet një depresion i fshehtë, vetëm një qasje korrekte, adekuate, profesionale në raport me problemin që ka, e zgjidh problemin. Pra përgjegja është po, janë të trajtueshme. Edhe natyrisht që vetë kujdesi është alfa dhe omega për rrugën e stabilitetit të shëndetit mendor. Vetë kujdesi, në kupton, ushqimin e shëndetshëm, asa mundemi natyrisht, aktivitetin fizik, edhe metodat e ndryshme të relaksimit, me cilën ne e arrim një farë balansin të them ashtu shpirtëror që ne përballemi me jetën. Sa herë që ju e ndini veten të pasigurt, sa herë që ju nuk keni vetja, sa herë që ju nuk keni ai që këtë qenë për para, është momente që ju duheni me kërkuni ndihmë për dikujt për me të kalu situatën. Ndihma ka me qenë një mik, shok ose shoqe, cilët i besoni, duhet me qenë dikush prej antarëve të familjes i cili është i afërt, me cilën mundeni me e nda brengën e juaj dhe nëse një situatë e tillë ju ndihmon, ju s'keni nevojë më shumë atutje, por nëse një situatë e tillë nuk të kalohet me shërime të tilla të përditshme, atë duheni me kërkuar mendimin e dikujt që është profesionist. Përndryshe, nëse nuk paraqiteni me kohë, ju keni më paraqitur një ditë, po atë ka më qenë shumë më vështirë për me zgjidhur situatën, si zakonisht në mjekësi praktikisht.